18 vite ka punu si çoban, edhe sot e ka kriju këtë mini firmën e tij, ty dalin është dele dhi deri në 30.000 euro pasuni. Ato pare shkojnë, rrëshe kum dhe hajtë që të, hajtë dhe që të. Sa dhi ki? Dhi i kom një 22-3 copa, dhen i kom një 60 copa. Sa për veti me me gjallë, për bujqësi jo mi trentën, unë bujqësinë e du fort. Me dhi jo mirë, pi, si pi fëmijë. Sa po shkon çmimi i një deleje sot? Pi 200 e te 400. Kurbani dashi i mirë, shkon edhe 400. Një rrogë mesatare në muj, sa e nxjerr? Po vetë i dyti 1000 euro i nxjerri. Me qëto dhanë që i kam, vetë i dyti 1000 euro i nxjerri. Po të mos me kon gruja, une vetë s'muj me dalë. Krah djathtë që thëjnë e kam gruën. A priton hiç ajo më? Jo, çdo sabah çohet më ndihmon mi mjele, mi lue, mi... Kur s'jam shpejt, avanush, po çohet i shlon. Tjetër punë, nuk muj me punu. Unë po s'te me qitë punë, unë me tjetër punë s'mirë. Kejt, kejt po mi dhonë, që me thonë kejt Lipjoni, këfti yti, s'on dalë se unë i duhet. Përshëndetje miqtë e mi dashur prej qytezës së bukur të Janjevës. Na sot kena ardhë këtu me taku Fatmir Isufi, i cili është një bari, pe thom kështu, që ka rreth 60 krerë dele dhe rreth 23 krerë dhi. Ai ka me na fol pak ma shumë për pjesën e blegtorisë që merret e ka një jetë, do me thotë 18 vite ka punu si çoban, edhe sot e ka kriju këtë mini firmën e tij, Edhe të njëjtën kohë ka me na fol për sfidat që janë blegtori. E për ma shumë hajdeni me mu të shkojmë ta takojmë Fatmirin edhe ta shohim prej së afërmi krejt gjendjen e tij, edhe faktin që ka shumë vite që merret me blegtori. Fatmir, përshëndetje. Përshëndetje. Si je? Qysh je tu kalu? Mirë. Na sot kena ardhë në qytezën, po thom kështu po. të bukur të Janjevës, ku ti merresh me blegtori. Po. A po më tregon një herë pak, folëm për Janjevën, çfarë po. qyteze është, se nuk mujmë po, të Janjeva është qytezë e mirë, është uh -huh. kjo si fshat, o konë si po. qytet o konë një farë kohë, po tash pak edhe ka ranë, që populli ka shlu, shumë, shumë e kanë shlu këtë vend. E pse e kanë lëshu Janjevën, për shkak se ka qenë shumë e popullume, ka pas po, etni të ndryshme, çfarë çfarë e kanë lëshu se pak u kon Janjeva pa e ndërtume, që tash ja kanë nisën. Mm -hmm. Që tash ja kanë nisë pak me ndërtu, se përpara u kon shumë, kur e konë një farë kohë, u kon Janjeva në zo. Po. Kur u kon vakti kroatëve, këtë ka pas kroatë, te ka pas asen, Janjeva u kon shumë zo. Po tani ata e shlonën, Janjeva pak ra tani, shumë, jo pak, po shumë ka pas ra. E tash apet po ndërtojnë, po asejnë, po. Po jo si ma herët, a? Po jo si ma herët. Çka, çfarë popull jetojnë këtu, domethënë, çfarë etni jetojnë në Janjevë? Mirë. A ka shqiptar? Po, jem përzim, kroat, shqiptar, jo sërb s'ka pos kurrë Janjeva. Nuk e di pse, nashta edhe hulumtimet e mia se kam qenë edhe një herë tjetër, po. kanë gabu pak te qikjo pjesë, ma, kanë menu njerëzit që ka pos edhe serb. Ja, serb s'ka pos këtë, kurrë hiç. E qysh e çoni mes vete, Fatmir, me kroatë? Unë e kum çu gjithë mirë, unë jam rrit me ta, edhe gjuhën e tyne e di. Ah, okej. Se unë jam rrit pi voglimit me ta, kum nejt shumë, e kum çu gjithë mirë. Po ka ndërtu edhe shkolla e reja, po, po. duket, edhe deshta me pyt, a mësojnë shqip aty? Po. Okej, edhe, edhe janë, domethonë, edhe ata Ko, po. edhe shqip. A po më tregon ti mu, sa dhi ki? Dhi i kam një 22-3 copa, Okej. edhe dhen i kam një 60 copa, sa për veti me me gjallë. Unë e di që ti ke pas edhe lopa. Po. Sa lopë i ke? S'kom pas lopë shumë, 2 a 3 për qef i kom majtë Ah, ato. okej. Po, s'mujsha mi të dalë vetë. Edhe i ke shita. Edhe pak i shimi ke edhe dimnit pak si shtrejt. Edhe i shite. Po, unë e kum pas llogarit për dhen e për lopë jo, tani u doftë edhe... Edhe për tu edhe... Për tu tani u doftë. Dhe shqip, s'mujte nashta me ja dalë sa duhet edhe i po. shite. E deshta me të pytën e tash pak për dhitë. nuk e di pas ke shumë të bukura, se po i shohim edhe këto. Po. që sa merresh ti me blegtori? Unë me dhi u mirë pi, si pi fëmijës. Okej. E dele s'kom majt fartën, kom majt 10 copa, 5 copa, edhe sa për qef, a me dhi gjithë pi fëmijës. Edhe i kom ru një farë kroatit, ja kom ru në 18 vjet, jo një vjet, po 18 vjet ja kom ru tina. Do me thonë ke punu si çoban? Si çoban i tina kom punu. Okej, okay. tash do me thonë ke, i ke bo tuat, edhe po. s'ki nevojë me ja ru kërkujt, edhe jo. i ru në munohesh për tuat. Munona për të mijat, i rujt mijat, edhe... Hajde, mjekum se po na ikin. E, deshta me pytën e ty, se, se blegtorinë qëre duhet me dashtë. Hë. Edhe uh, ty e paske po qysh prej fëmina sa atë dëshirën dhe qëllimin me u merr me to. Po sa të ka ndryshu koha Fatmir, nuk e di, nashta edhe ti ka, pe vren. Ka ndryshu. Qa s'po të pëlqen? Ka ndryshu koha, po unë qëra në tjetër punë, nuk muj me punu, s'di, mu s'ma don tjetër punë, unë veç në tua, den. Veç me... Dhe edhe me... Po, se unë, unë kejt, kejt po m'i dhonë, që me thonë kejt Lipjoni, këfti yti, mm -hmm. s'un dalë se unë i duhet. Hiq do me thonë, Hiq, hiq. Unë, që bashkëshorten e kam bash Gjilanit. Okej. Po unë i kom kallzu që qishtu ndesh, hajde. E bashkëshortja se më tregove që më bashkë me bashkëshortin kujdeseni do Po. më thonë për 60 krerë dele edhe sa dhi po të 20 23 dhi janë edhe një 60 copa dhen. Po, E tash ti, a je njoftu vetë me mësit me bashkëshortin? ja, ja, kështu jena njoftu vetë. Edhe i ke tregu që merresh do me thonë me Po. to edhe pa to s'bën edhe gruja ta ka, ta ka miratua. Po, po, ja, ja, gjithë, gjithë krah e kam, krah djathtë që thojnë e kam gruan. A priton hiq ajo? më? Jo, çdo sabah çohet, më ndihmon mi mjele, mi shlu, mi... Kur s'jam shpi, unë veta avanush, po çohet i shlon, pa problem. Ah, sa mirë, okej, bravo, bravo i qoftë edhe asaj se tek e fundit qëre blegtoria, sa do pora me ecë, nështë pe thëm vendet e botës, pa blegtori edhe pa bujqësi nuk mujnë Jo. me ecë. Se kjo është do me thonë baza kryesore se gjithçka fillon, na krejt kena me ushqy me bylmet. Krejt kena me ushqy për shembull me me drithra, me Po. me pemë, perime, kështu që bujqësia dhe blegtoria duhet me u merr me to. Po tash, qysh e thash edhe ma herët, ka ndryshu koha shumë Fatmir. Po, Ti besoj pe vren edhe edhe faktin që rinia sidomos nuk po dojnë me u merr me bujqësi, jo, edhe blegtori. po Me pak, lop, me dele, me dhi. Qa mendon ti për këtë pjesë? pakën rinia edhe rinia s'po ka faj be pak se pak edhe pi shtetit është pak Nuk ka Problem. përkrahje mjaftueshme. s'ka përkrahje. Që unë mas pari vjet, sifte vjet i ku marrë subvencionet, jenë konë 35 Pi KEDS-it diçka baba jam një farë dënimi. Ajo është që mati mu mi ka nalë 1000 euro KEDS-it. Ah, okej, do me thonë eh, ke pagu dënim rreth 1000 euro për rrymë, për Po. energji elektrike. E pse për shtalla për veti? Jo për veti, për shpi. Se kur e nërë KEDS-i kam bo një farë lidhje gabim, Mhm. tani kom pastir me njëherë, si e nërë më ma asim, më kanë dënu 2000 euro në emër të babës. Okej. Kur më kanë dalë subvencionet, më kishin pas nalë 1000 euro. Fatmir, do me thonë ti pas ke pagu rrymë, ndërkohë që i ke thirra ata për Po. lidhjen që ta kanë bo gabim, janë vonu edhe të kanë qitë ty fajtur edhe 1000 euro. A ke vështirë me i bo 1000 euro? Ato që kom pagu 1000, tash 2000 tjera ishin i në Ah, qatë listë. Okej. Që porë të merë një anë, 500 euro me paguan për gjykatës. Dënima. Dënim. E, a është e vështirë kjo për shkak se ti nuk merresh me diçka tjetër pra të Po shumë, shumë është e vështirë, se unë poste me qitë punë, unë me tjetër punë s'mirë, as marr ndihmë sociale, as marr kurrfar sene për shtetit veç që të subvencione që i marr. Subvencionet e deleve dhe dhive. Shumë keq, veç inshallah rregullohen se këto Po. probleme pak Sidomos me KEDS-in ka pas shumë probleme edhe në vende tjera ku kena shku, kështu që të kuptoj fort mirë. Fatmir, ë, rruga po shihet shumë e tmerrshme që Rruga është Se ka mbet kjo rrugë këtu? Këtu- se ka met, vjet o konë këshën list me na i shtruan, shkon në gjetje, shtruan, ja kanë shtru gjendë te na bar. E kanë pas rrugën shtruan në asfalt, edhe a burrin një shku e kanë shtru, neve na i kanë lënë pa shtru. Po, a? E pse kjo ka ndodhur prej komunës së Lipjanit? Pse partit mas partive? E, Jeni me këtë parti, s'jeni me Po. këtë parti, edhe për Po. qatë arsye ju ka mbet, domethënë. Shumë shumë keq, edhe po më vjen tepër keq po nashta rregullohet, a. Po, A ka rrugë- shpresë që ka me u ndreq? Ka, po moj më që ka shpresë që do të na i bëjnë një zgjidhje, ja, do të na hjekin këtë pikë ja. Dhe të na bëjnë zgjidhje. E deshta me të pyet për shkak se edhe këtu ti më tregove që ka njerëz që kanë shtolla, Po, do po, të po. thotë këtej. Edhe dimri kur bje borë ose kur uh, bje shi ose diçka, në besoj nuk mujnë me lëviz Ja, ja, ja. Këtë Me kur çka bjem shkojnë? bora, me me shtolla. qështu me gjipa, me kanë janë në kom. Hajde uh, Fatmir, të shkojna pak edhe. Që edhe atje ka shtollë. Edhe atje. a? Mm. Edhe rruga po shihet këtu e të mëshme. Po. Domethënë kur është moti i keq ndoshta. Ë, Fatmir, Janjeva, një qytet shumë shumë e bukur edhe të them kështu që njerëzve i i përshtatet edhe me me mojt ndoshta. Po. Mu mirë me blegtori. Po, i a ka përshtatet. sot Njerëzit, a ka fermera tjerë këto? Hajde vazhdo. Janjevë jem veç, Janjevë veç ti, ja? është edhe njoni i mon, lëpa i mon shumën, Okej. që atje, është edhe njoni që atje që i ka, i ka për mi 300 copa. Dha, a qa? Dhan i ka. Okej. E, do me thonë, po kështu n- tu e marrë parasysh sa e banume dhe sa e popullume ka qenë Janjeva, nuk është që po merr kanë marrë shumë e ble, e blegtori. Jo, A kanë shu Janjevën? shumë e kanë shlu. Po. Jo pak, po shumë e kanë shlu, se Janjevën e kanë shlu shumë se vetë që pa punësi. Papunësi e madhe edhe se di, ndoshta qëtu që the edhe ti rrugët edhe të pa asfaltume e kështu edhe ja kanë. Sa i Po. bukur ai edhe atje. E, Fatmir, a, a ka fitime me u merr me blegtori? Ko, ko, sa me mojt një familje ko. Ko, a? Ko, a me konë anëtor ma shumë me pos, ma shumë, ko, si ai që i ka 300 copa, ai ka fitime të mira, po edhe ai ka bo 3-4 herë ankesë, për një shtollë që e kanë qitë. Një shtollë, do më thonë, e ti se e po me dhe shtollën që e ki, e ke ndërtu vetë, a? Vetë, shka ku mujt vetën. Vetë e ke, e ke ndërtu. Po. A ke apliku për naj e, grant prej Jo, qeverisë s'kom ose apliku diçka? se unë po të kallzoj drejtën, për vjet, pos të vjetit që i kom shti në institucione, kur si kom shti. Që, pe, që 5 vjet që i kom delet, kur shti që i kom, se unë e përpara s'kom mojt. Atë në fort, Po. kom mojt dhika 10 copa, 15 copa, 20, s'm ka interesuar, unë veç për qef i kom mojt. Po pi vjetit kom ish misi, si kom ble dhënd, se dhënd i kom që 5 vjet. Unë e kom mujt alo me shumë numrin, po pak jam edhe si vetë mu. Mhm. Veç Se me po grua. Veç me nuse edhe nuk Po. mundesh me mu kujdes normal për Po. ma shumë krer. Po dishta me të pyet, ëm, ps- s- qeveria sa ju ndihmon ashtu te ke pjesë? Sa është subvencioni për ë, Vjet o kon- delet? Vjet o kon 30 euro, si vjet po thënë me bo 25 euro. E që kjo po na myt, si vjet 25 euro, bolla i shimit u shkuan 5 euro. Po, Në vit do me thonë, a? Po, Në vit e, i merrni 25 euro, 30 euro për. E pse për shembull po don numri me u me u ul? s'di hiç. Prej 30 euro. Unë e kum lexuar në 25 euro. TikTok, jo mi e kum kqyr, në për Facebook, a rrjetet sociale, e kum po që i kishin bo 25 euro. E kje 25 euro, ai gjysa s'kan mi mojtë, se u shku, i shimi u shku 5 euro një duk. Po, Edhe që ke pak ja vështirë, ti e thash shumë mirë, ka njerëz që ndoshta i dojnë, po Po, fakti që s'mujnë me ja dojnë, ndoshta S'mujnë. se këtu kanë edhe shpenzime, nuk është ndoshta që veç keni mi lëshu edhe, i, qaja, unë që, kullës s'kom boll, po po kur t'bjen burr, kur t'bjen kur bjen borë, keti ka me të blene. krejt me të blena. Se për, po, për pora na kanë luta pi donën, tash nuk ta japën, thot që ka, se ta shet sa me blej shimin në vend. Edhe të mëshme kjo. Ë, Fatmir, ë, sa po shkon çmimi i një deleje? Sa një dele, një ë, Po në vo- kurbani, tash në është varet, edhe në varet si vjet pak e ka shtritu edhe, vështirë islame. po, e ka bo në 200 euro, po në varet pi deles, tash ka pi 200 e të 400. Se A dele a kurbani? kurbani dashi i mirë, shkon edhe 400. A dikush thot 500 e 1000, ajo është 10.000. 10.000. Unë, unë për veti ku moj, unë e mirë në gjithë, atë në pjesë Se unë që- s'kum mojt mijët, në është një pjesë mijës, po ja kum rruq aty krevatit, unë e di se i bën një dash i mirë. Një dash i mirë, një dash i mirë, i mirë, i mirë për me mojt për qef, për dele e tej 1000 euro ma shumë se ne, Ma shumë se me shumë. se unë e shet. Do thotë që ai që ka thënë 10.000 euro, Ja, është ai veç ka pa i gore. atë veç me shti gjidhjen me kesh, atë. po dhe me ba i gore. Po. E dishta me të pyetun e ty, a ja vlen ky çmim për shembull për uh, dele 2-300 euro? Ndoshta 300 euro të çmimi Jo, i deles. se unë e kum shit edhe 400 një dele. Po, a? Po. Çfarë dele është? Ajo është në qatë ma shumë, ma shumë qumësht? Jo, o, njeri që të për qef, një tri copa ma mi shit, hash, nuk i kam i shitën, po hash, si jaran që të kam shok, nuk muj me ta se, sa i kur së mirë me të, hash s'po di sa me thonë, sa ka 400 euro, tri copa shlami, tha unë e të përguj. Po, a ka 400 Edhe ato tha cila dush vetë shlami. Hash ja, ja, thash cila dush, po, a vi merë thash kin kësi rrumëza, ma të reja, a u krye, që ati e kom shit, se del me përmi 250 euro në s'kom shit. Po, a do me thonë çmim, që me ma... Dasht mirë, nasht i kom shit 400 euro, Mhm. a ma shumë jo. Dele, femër jo. Okej. E dishta me të për dhitë, sa është çmimi një dhi? Po dhe varet për dhije, sa është dhija mirë është 300 euro. Dhe në 300 euro, do me thonë një dhi e mirë. A është çmim e, i mjaftueshëm, po e them kështu? Po i mjaftueshëm, është qërë për gjashtë i mjaftueshëm, po edhe nuk është se është shumë pak, edhe populli s'kanë edhe pare me ble. Sot me një rrugë të këtuit, 400 euro një, një kurban, është e pamujshme. Pak shumë e vërtetë. edhe. Sa do që është, Se ndoshta Edhe unë e kam me shit kurban, po, Po. po është pak për një rrugë të ujit, është shumë, shumë është. Prapë me bo një llogaritje kështu shkurt një mesatare ty dalin është a dele dhi deri në 30.000 euro, po po them kështu pasuni. Edhe ti me dosh mi shit ti si s'do mi shit, po mundesh me e bo qatë sen. Tash edhe fitim me i shit kështu. po, Qëre, sot i banën, po i shetën, po qato pare ato i pare hajnë. shkojnë. Ë. Rrëshe kumlla, hajt që të, hajt ble që të, edhe mos të një bankur. Së një bankur edhe Se- se ki menën mi shit edhe mos Jo. i shit masi i dën edhe grun e ki shumë për krose edhe Ja, ja, ti gru, bën e kri- po të mos me kon gruja, une vetë s'muj me dalë. Se pak jam edhe pionoza. Ah, okej, ki problem edhe pak me... Ajo të njëman edhe mi mjel edhe Po, me, po, po, po. me bo bylmetin e këtu. Po se bile, aja dhit mi mjelë se une dhënë e mija, Po. nuk e dojnë njerin që gruja është i kqyrën, po nuk e dojnë, si të me kosi tranohen të i. Po. E si të jone, këtë më afrohen nga. Sa interesante, Se i kom e s- din pak i kem Po. mësua. I kom mësuan vetën, E çmimi i, i djathit deles edhe djathit dhis, sa, sa sillet? 12, 13, varet për djathët. E litra qumshtit? Litra, unë e shes pak me shumë me shumicë, kërvatëve këtu ja shesën, ka njëra gjysë Okej. me shumicë. Është i mjaftueshëm a jo? Miro, miro, se unë ston verën ju qajën. Ju qenë edhe i ki klienta të Po. rregull. E dishta me të pyetën e për njerëz që ai pëlqen blegtoria, a e nxjerr hiç një rrugë të mirë me Po, u merr me to. një Sa, rrugë për të mirë. shembull, Një rrugë mesatare në muj, sa e nxjerr? Po vetë i dyti 1000 euro i nxjerri. Me Muj, qëto a? dhanë që i kam, vetë i dyti 1000 euro i nxjerri. Okej. Edhe 1000 euro me të met kështu në vend tanë që rosti me pagu janë shpenzimet e tjera, po është këgja mirë. Po pak edhe shpenzime ka, normal që i ka shpenzime, Normal, jo ka Se- shpenzime që shef folëm edhe më herët, jo të smuhet. se une, ajo. po, jo për smu jam vetën. A, edhe Ato e kam të lindjen, E qysh në ashtë i ka shkollë, deri? s'kam asë një ditë, shkollë s'ke asnjë ditë, po. po për ku i dhem, sakt e di. Allah hile. Po vallahi. Që to me vaksina, me një kësia këto veti po të. Vetë, do më thoni, i vaksinon. Vet, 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 vet. Dy herë veti vaksinoj. Me një kësia që ka nevojë për temperaturë, vet je jep. Okej, po më pëlqen që Une- fakti që i dën kaq shumë edhe pas ke punu këtë. Unë e kam ndodhë e kom thirrë mjekin, Mhm. e kom pyet, veç e kom pyet edhe Po. qështë qështë e ka e kam një del me të smut, çka mi bo? Tha do të mi dhonë që se e vi one që se diksia, Thash jo, në pe di çka do të mi dhonë. Po kishe po më shton ma shumë diçka, mu më ka du. Edhe më cu, që kush që ati asë se den, unë kanë hongër bukë, edhe në brumi është pak është, kur thonë, bukë është pak i rrezikshëm. Për dele. Për dele, Okej. jo më cu i kom dhonë bruk në bukë, edhe shka brumi i bukëve. Po, po. I tham gruas, ma mi thash dy shisha qështë me ujë. I kallzova shka me u qit. I më shkuja kom dhonë, tri ditë s'm kanë hecë, hiç. Po. I kom lonë që atje ratën. Mas një sahati të morë që të veç kur pisha o që me merë. Allah ile. Që sot i kam që të dy dele. Do me thonë, ti edhe veterinar, qaq shumë i dën edhe Po. qaq shumë të ka bon është ta me mësu prej ty nëse ti krejt jetën. Sa vjet të ke punu te kroati? 18, a sa? 18 vjet, a 19. Vjet ke punu si çoban, si bari, do me Po. thonë te një kroat, këtu në Janjevë. Veç te ai kum punu, tjetër kon, kum punu ka pak, edhe në të tjerë, po atë nuk u thonë. Po, ata ai kum punu në kështu 19 vjet pa u ndërpre hiç. E kjo e ka bo do me thonë Fatmirin mi dosht kaq shumë delet edhe me mësu kaq shumë prej tyne sa që e din edhe edhe kur të smuhet një dele e din ça ka dhe ja po. gjon vetë ilaçin po them kështu. Një dele ose një dhi. E tash ti ama me qef i ki delet 10 a 10. Qyre pak i du 10 ma shumë, ëh. Dhit i du, i kom deh si fëmijë gjithë, atë. A edhe delet i du, se unë prej tyne po ha, atë. Se një edh bën, hajt hajt ma shumë, të është një edh 100 euro. Po, a? A kingjin, kingjin si po t'i bën 2-3 muj, pe shetëm 200 euro. A edhe do të me prit 4 muj për me shit 150 euro. Po, e pse ky çmim ma i vogël? Se edhe i shkon tu u rrit ma kadal. Ah, okej. Edhe për këtë arsye ndoshta çmimi sillet kështu. Po prap një rrogë të mirë njeri e nxjerr prej tyne po në vit për shembull. Sa fiton ndoshta prej tyne me një llogaritje. Kështu të po që Po sa zotin s'po di çka me thonë unë llogari kot s'ju qet se unë pak po të kallzoj unë bëj agime edhe verës, se dikush tagji nuk ju qet verës. Po, a, veç i qet në kullu. Unë unë non stop e kam tagjien. Pa tagji nuk ishte i korrë Mos ta bole pa tagji nuk i shloj. A dikush nuk ju qet në veç i shlon se në fush, nuk kam bash harxhime, për verës jo, a unë njëjtë kam, si dimën, si verë harxhime. Po, këtu verës që pak e shumë që ma nxjerrin me tomël. Po, a verës do me thonë ma shumë qumësht qesin edhe po. tani qajo rruga rritet pak ma po, shumë. Po, rritet të... Po, atë mesi 20.000 euro të poqa prej ty në vit, as të mesi, për shembull e din që... Jo, jo, a? Jo. 10.000? Të 10.000 që i jesin, 9.000 që të jesin. Okej, do me thonë, pak ku ndoshta me i mledh, me bo diçka po. ma shumë një shpi, një shtollë ma të madhe, se edhe ato nuk të mesin bash bash kështu po, qa për. Jo, se unë po të kallzoj drejtën. Me njeri edhe tash jeta është shtrejtu. E prej sivjetit kum nis pak thash ta rriti numrin. Po. Sa ke dash me bo numrin? E po du mi bo te ka 150 copa sivjet me rrit numrin ka pak te, për një 2-3 vjet. Tani apet me zvagluen, Tash tani që një shpi për veti se as shpi s'kam. Vëllai, jo, unë jetoj në shpi të vjetër, para 100 vjetësh kam marrë. Allah hile. Po, vëllai. Me emocionove pak, po po besoj me punë, i bon, po. bon, krejt edhe fakti. E di që pas ke pas sfida, ka gja shumë, a? Po. Me sa dele tua të ke nis. Nuk pe llogaris atë pjesën që ke punu te një kroat 18 vjet, po sa dele ke pas në fillim kur ja nise? Unë ja kom nisën me 30 copa, i blejta njëherë prej një djali dojës, mi dha si në çmim atë. Fatmir, a e menon najherë jetën tone pa dhen edhe pa Jo. Asnjë. Këtu kom hanë në tere që kom ma dora, të po në i moj. E si s'të po në që s'të ndalas jashtë, atëherë do të... Sova e ke menu ti najherë qoftë kur ke qenë i ri, jo. qoftë sot me ikë mërgim. S'e kom desh mërgimtarin kurrë. Kom hanë çka të moj me njes, dorën s'ja kom shtri kërkojna si fëmijën. S'ja kom shtri dorën me thonë dikujna ama një euro, ato kore sa kom mujtë kom. Me punë të ndershme. Po, me punë të ndershme. E, a menon ti për shkak se nashta kena dëgju llafe, a ki naj familjar mërgim? Jo. Jo, asnjë, a? Po a menon Dajt i kam, djemt e dajve. Okej. A, kështu. E qa thojnë ata, ka pare në shtetet perëndimore? Po vallai, ka edhe s'ka. Se ka njerëz që të shkojnë atje punojnë, hinë kreditë te këtë, edhe vinë këtë lëvdohen, po... Unë lakmi s'i marr pare. Jo. Jo. Unë kam qef një jetë me pas të dikon, me familje me konë i knaqt, ma shumë tip. Me qenë rehat dhe po. kjo. Hajde shkojna pak edhe te ajo pjesa atje edhe uh, deshta me të pyet, uh, ti ma the shumë mirë, unë qa kom fitu, kom dasht me pas paren hallall, po. edhe uh, gjumin me bo gjumë, me bo do me thonë uh, rehat, kështu pa i bo keq kërkujt. pa bo dredhina, pa bo të këqija. Po. A ja vlen najherë, po po thom kështu, a lodhesh najherë tu qenë njeri veç i drejt edhe tu e duru nashta çdo Po jo, jo se ma, ma hallall se njerëza nuk ka. Mm Njerëza është e huja kurrë e jotja s'bohet. Sa dush në të dikush a e jemja bëhet po jo. Se e huja jotja s'mun me bo. Ma mirë se me njerëz kur ta fiton nuk ka. Fatmir, a je zhgënjy najherë prej njerëzve? Gjithë. Gjithë, se pse ta shlën ai pas pare zjep. I bani qimbeja. Po, thot, ja qështu, ja qështu. Po. Aja është në Unë e qyre, që tash kur të më thirë dikush prema një edhë. Mm. Unë ja prej edhe, nuk, nuk i del me ja prej dhe ja del me. Se e bëj men ai s'më ka po, po më ka po inat. Do me thonë, dredhinat e këto si dënë edhe prapë ndoshta pa e ke kthy njerëzve që ashtu që shta kanë bo ty. Ja kurrë. Asnjëherë. Ata ma kanë bo gjithë unë kurrë s'e kom bo. Do me thonë ti ke vazhdu me qenë i drejt, me këshyrë punën tonë edhe me ja lon n'dorë zotit. Po n'dorë zotit, mhm. kam qef me kërkon mos me bo, mos me bo keqen, ai në ma bo keqen e këshyri me ja kthy ma të me mirë. Ka njëherë njeri lodhet edhe tu mundu me ja kthy me të mirë edhe. Po lodhet, po shkë, Do të me ulë kryt, mos me thonë, a, unë jam kush jam. Po, po vrej që je njeri që ke përjetu shumë sene, po. Fatmir, edhe po du ndoshta mesazhe prej teje, cili ka qenë një zhgënjim ma i madh, nuk po thom tash tregom kush ta prej kujt, ha. po një zhgënjim yt ma i madh i jetës, të thom kështu. A e ki diçka që mundesh me nda dhe me neve, diçka që ta ka bo dikush ose ta ka thonë? Jo. Jo. Jo, jo. Sa dhe, unë si fëmijë, unë po të kallzoj drejtën, ma shumë kum nejt me kërvat se me tënë, të dhe se kërvati tana të këqijat një pas, të keqen s'ta bën kurrë. Po. Haramin s'e merr. Po. Te kërvati harami s'ka kurrë. Shqiptari po thu pak... Shqiptari, unë jam vetë shqiptar, po shqiptari është pak edhe... Edhe këshyre çfarë vjen dhe jetoj, edhe nuk e shtej Kosovën. Edhe ka njerëz domethonë si Fatmiri kështu që përkundër kushteve t'rona, përkundër gjithçkaje që ndoshta i ka pos një çdo sfide prap, nuk don me lëshu asnjëherë Kosovën. Edhe jeton ndershëm. S'ka, do të me tu, me ner, me... U, mati jam i martun unë që 18 vjetë. Okej. Ajo e ka ditë, domethonë që ndoshta s'i ke pas kushtet. Jo, ka ditë krejtën. Ka pranu qashtu. Po. A je mirënjohës që e ki, edhe a je falenderus ndaj Zotit, po. që e ki një njeri si bashkëshorte ajo po. që e ki shoqe të ngushtë dhe e ki, domethonë, personin ma të afërt të jetës tane. Po, se që, që kjo është e vllavit. Që e vllavit ku ka shpijën. A, e jemi është mana tonë. Që, ku jetojë, ne? Aha. Edhe po ta qef a di pse, që ndoshta me tregu edhe audiencës që përkundër kushteve shumë t'rona që i ke pos ndoshta gjatë krejt jetës tone, po. edhe që je munu vetë me majt familjen edhe me i bo tëna, sot i ke shtu numrin e deleve edhe dhive, edhe po prapë Fatmir ti nuk je dorëzu kurrë. Ja, kurrë s'dorëzu. Nuk je dorëzu edhe the, këshyre the qysh jetoj, edhe prapë s'du me braktis. Ja, kurrë, sot jem, më thash sot të më lunë koma dora, nuk, nuk e braktis. Edhe po besoj paret ma të mëdhaja që i ke pos, gjithë ke pos qef me shtu numrin e deleve. Unë të kallzova që numrin kam qef hala me shtu, mos me konë që kjo. Mos me konë rryma. A, rryma, pse rryma? Po më tregon Fatmir qa është problemi. Se unë po t'thom që ku jetojnë, çdo, çdo vit po më dënu 2000 euro, nuk e lon. E ato po do të m'i paguhen, se. Është i borxh i moçëm që s'e kom pagu, tani kur e norë me ngjitë sahatin, nuk konë qitë bander. E kanë ngjitën jashtë, telin e kanë ngjitë jashtë sahatit. Edhe kur o orë, thë i ke po t'jenë zero, thash, kështu një ju, shka keni bo, thash, ju e kishin ngjitë bander. Po si më konë, thash, si më kisha leju, se në kom po zetë. Tha një ju, tha, do të, kur u ka orë letra 2.000 euro. Pe atëherë të më ka metë çdo vjet ka 2.000 euro. Që që tash të më ka paguan. 2.000 euro i kam borxh kështu të moçëm. Ja që të borxhin e moçëm, ja ase one, ku me qitë borxhin e moçëm. Unë pi qëty në pres me me gjallë, një vjet m'ja hjek ishimin edhe edhe me hongër me pi. Do me thonë për shkak një borxhi të moçëm, po thu që as nuk e ke shtu numrin e deleve dhe jo. shtëpia të ka mbet sa vjeçare është e vjetër ajo shtëpi? Por mi 100 vjet i ka. Do me thonë jeton Fatmiri me familjen e tij, që me një shtëpi 100 vjeçare, me kushte që s'i ka ndoshta shumë të mira, po. edhe që ato pare që ndoshta i fiton prej dhenve dhe prej dhive, dush me pagu borxhin që të ka mbet i vjetër prej kecit, i babës tënd. I babës tënd, që u metën prej kecit, do të me paguan, sherri, mos me rrit numrin. Edhe më the që kur do që të vaj diçka pare ma shumë, unë e veç atë shpi kom me ndreq edhe qajo po. është dëshira jeme. Qajo është e jemja tani, Çka të thotë i lumi Allah? Çka të thotë? Ke shumë nder edhe kënaqësi me diskutu me ty, me fol pak për Janjevën, për po. punën që e bën ti me blegtori që merresh, kushtet jo të mira që ndoshta ti jeton, po përkundër atyre kushteve t'rona ekonomike, prap edhe borxhi që e pas po. me me kecin, që qenë ka 2000 euro, po për ty është shumë besoj. Po dhojsh, shumë se a do do të më jap siguru ishimin e. Edhe këtu dojnë shpenzime. Edhe përkundër krejt, do me thonë, prekëm shumë tema që thash edhe ma herët. Se unë, po, unë po të kallzoj kur shkova mi nxjerrën, as pse më ka bërë ku kërëtela, tha e kini shumë, tha, te prokurori. Në përbarus. Kur shkova në përbarus, tha i ki qikaq. Ashtë për shka u burë. Për çfarë arsye, tha shone poste që së i bajësia, unë me tjetër s'mirë në kurgjë. Mm. Tha pe ketit. Ashani, më shej restart, thash shike. Që alo kartela s'po ka blloku, tash po tha gjykata sa unë kije dënime alo edhe këtë. Për bujqësi jo mi trentën, po. unë bujqësinë e du fortën. Po shka të moj këmi Unë thash edhe që s'kom u dorëzu kurrë, sa ta kom frymën, nësi të më shlon koma dyra, s'kam shka i bëj, atëherën, në të bëj shka bëj. Fatmir, e tash po afron edhe festa e Kurban Bajramit, po. a kina i kurban me shit për ata Po i kam edhe një 15 copa që janë për më të hjek desh, edhe që ata kom i rahatuan. E kush është i interesun, më më lajmëruan, me numër telefonin, në Facebook, në gjo. Munuen ndoshta me bagëti me, me bujqësi, me blegtori, me mbet gjallë edhe mos me ja shtri dorën kërkujt, edhe që thash edhe ma herët, kushtet e rona ekonomike, shpenzimet e mdhaja, borxhi i rrymës që i paska mbet prej babës vet edhe që s'është pagu edhe ky për, për hir këtyre borxheve, këtyre vështirësive, ë do me thonë nuk ka mujt as shpinë e vet me ndreq, po prap po besoj që ka me ardh një ditë po, që kemi ja dalë edhe kemi ja dalë. Kemi realizu krejt ëndrrat e tua.